Rrjeti i marketeve Spar ka shpërblyer sot klientët e vet besnikë duke shpërndarë çmimet e shorteut të madh të verës. Kanë qenë gjithsej 36 çmime të fituara nga klientët e Spar Korçë dhe Pogradec në shorteun e dytë të transmetuar drejtpërsëdrejti në RTSH Korça. Spar ka dhuruar 6 çmime me 20.000 lekë blerje, 6 çmime me 30.000 lekë blerje, 6 çmime me 40.000 lekë blerje, si dhe 6 çmime me 50.000 lekë blerje. Qershia mbi tortë kanë qenë 6 makina, të cilat janë fituar nga klientët e Spar. Ata shprehen falënderues, ndërsa vlerësojnë edhe cilësinë e produkteve që blejnë çdo ditë në marketet Spar. Jam fituese e shorteut të makinës në Spar. Faleminderit Spar për cilësinë dhe shumëllojshmërinë e produkteve që na ka dhuruar gjithë këto vite. Unë jam fituesi i shorteut i makinës në Spar. Përshëndes komplet Sparin dhe për shërbimin kulturor. Unë jam fituesi i makinës te Spari në Demokracia. Faleminderit Spar. Të gjitha çmimet janë shumë të arsyeshme dhe me cilësi shumë të mira. Spar operon me disa markete dhe supermarkete në Korçë prej vitit 2017, ndërsa gjendet edhe në qytetin e Pogradecit që prej vitit 2020. Faleminderit Spar!